Banorët e fshatit Lumas në Kuçov ju rikthyen protestave për ujin e Sinecit. Bura, gra e fëmi shkuan edhe këtë të mërkur tek burimi i ujit, atje ku i prisin me dhjetra policë. Banorët bllokuan punimet e kompanisë Salilari, duke mos lënë makinerit të kalojnë. Ata ripërsëritën thirrjen se nuk do të lejojnë që uji i tyre të merret. Se ky është i vetmi burim në këtë zonë, siç e tha dhe parafolsi, që mban gjallë gjithë biozitetin e kësaj zone, kësaj lugine, prej 22 kilometra nga pika e burimit ku buron, edhe deri në Grykderdhje në Lumin Osum, në Morav. Përpara gjithë këtyre policëve kemi 3 vjet që ndeshemi me këta, me firmën, me bashkinë. Onde ne jemi shumë të indignuar nga veprimet që kryen. Ky është një projekt korruptiv. Punimet po bëhen në zonat e mbrojtura duke dëmtuar edhe natyrën, denoncojnë ata. Nuk bëhet fjalë këtu për vaditje, për çështje ekonomike e tjera. Këto Po ajo që është më rëndësishme është për mjedisin, për gjallesat, për bletet. Ne edhe gjithmonë e kemi thënë që nuk kemi kundër zhvillimit, se të zhvillimin të gjithë e duam, po jo në këtë mënyrë. Duhet ishim mbledhur, kemi bërë thirrje kryetarit bashkisë, të gjitha instancave shtetërore, po asnjëri nuk na dëgjon. Prej vitesh, banorët në zonën e Lumasit kanë protestuar vazhdimisht. Por kërkesat e tyre në shumë raste janë refuzuar nga gjykata, ndërsa institucionet kanë mbyllur sytë dhe veshët përballë kërkesave të tyre.